Lidhja ime është Çagaria. Në tokën e përgjakur, nëna më lindi. Toka ishte mbushur fashista grek. Atje më pas, në përzumë e masakruan. Shqipërin e ruan dhe sa Shqiponia. Do vetë lijohemi për Shqipërin natyrale. Lidhja ime është Shqipëria veri perëndimore. Ishte mbushur me fashista serb. Unë jam djalë Çamërie, jam djalë Shqipërie, jam djalë i Shqipërisë veriore prore, jam djalë i Shqipërisë natyrale, jam djalë i tokës Shqipërisë jugore, jam djalë i Shqipërisë tonë lindore, i lindur dhe i rritur në tokën arbërore. Nëna me lindi në tokën e dritës e dhimbjes. Atje në Çamëri e kam shpirtin, që nga lindja. Këtu në Shqipërinë veriore e përjetova luftën. Dhe lindja ime është në Shqipërinë qendrore. I madh e i vogël të gjithë shqiptarët janë bitë e Shqipërisë etnike prore. Faleminderit.